Gazeta është një botim periodik me përmbajtje aktuale dhe universale që u drejtohet lexuesve. Gazeta e parë është shtypur dhe botuar në vitin 1605. Gazeta e parë angleze konsiderohet ajo e Londrës në vitin 1666. Ndërsa në Amerikë, gazeta e parë u shfaq në Boston në vitin 1690 me titull Ndodhit Publike. E publikuar pa autor, ajo u shtyp më njëherë, ndërsa botuesi i saj u arrestua dhe të gjitha kopjet janë shkatruar. Rilindja për herë të parë ka dalë me 12 shkorë të vitit 1945 në Prizren dhe është gazeta e parë në gjuhën Shqipe në ish Jugoslavi. Gazeta Rilindja ka pushuar së botuari që nga viti 2009. Gazetat gjithnjë më shumë janë duke humbur terren në tregun mediatik në botë. Viteve të fundit ka pasur rënje drastike të tirazhit të gazetave, ndërsa është shtuar lexueshmëria në portalet informative. Gazeta elektronike ose shkurt mund të quhet edhe e-gazeta, është versioni elektronik i një mediumi të shkruar që mund të lexohet vetëm përmes internetit. Por gazetaria online do t'i detyrojë gazetarët që të ndrojnë mënyrën e të shkruarit, duke shkruar shumë më shkurt. Sipas statistikave të fundit, rreth 17% e popullsisë informohet përmes internetit dhe vetëm 2% përmes gazetave. Përvoja ndërkombëtare na dëshmon se lexuesi i portaleve është shumë i disiplinuar, informohet më sakt se sa lexuesi i gazetave, sepse nga portalet lajmi shpërndahet më shpejt e më lehtë, ndërsa më herët është dashur ta kërkosh lajmin, ta presësh atë në mëngjes kur dalin gazetat apo në mbrëmje në televizion. Tani lajmi të ndjek ty. Lajmi është pranë teje vetëm me një klik. Dhe çështë kryesorja, qasja është falas. Se kush do të fitoj kësaj radhe, cila është zgjedhja e qytetarve, nëse dominon gazeta, portali, kush lexohet më shumë, do të flasim me qytetarët e Podujevës. Portal, sepse është më shpejt edhe ki sa futemi dikon internet i kemi gjitha donat i shikojnë shumë shpejt edhe prandaj portali preferohet më shumë këtij. Unë lexoj më edhe kësi portale kësi ka hera din, po më shumë në PC si gazeta. Po i portali lexoj më shumë se në internet që ato për çata. Po është më shpejt, është më shumë që ato. Ma letë e kemë, është në telefon për çata. Përshëndetje, unë jam Arsim Hamiti. Sa i përket pyetjes tuaj, për veti më shumë e lexoj dot portalet, të cilat janë edhe portalet sikur gazeta ndryshme Kosova sot, Koha Ditore, të ndryshme. Po informata të cilat dalin pa adresë caktuar fort edhe nuk u besoj. Gazeta nuk e blejmë çdo ditë, po e blejmë njallë. Faleminderit shumë. Mua më pëlqen me lexuar gazeta, me kronikat e zeza, ma shumë se ashtu më pëlqen, se di, se këto tjera të artiku që janë, nuk ju besej shkurt. Gazeta për tale? Jo, për tale ma shumë. Për tale le dojnë ma shumë. Se? Se është të përkina ma halla në internet e qështë. Si që pa me dhe nga përgjigjet e qytetarve, qytetarët e Podujevës, preferojnë më shumë portalet se sa gazetat.